sfida. Njëra sfidë do të jetë për dy të bashkë, edhe për Elenën edhe për zotrin Totaj, ndërsa sfidën e dytë do fokusohemi tek zotri Totaj. Ideja është një rubrikë cilën e zhvillojmë. Është një rubrikë cilën e zhvillojmë me çdo musafir cilën e kem këtu. Kush jam unë? Unë i prezantoj disa personazhe, bos të karakteristikave të tyre. Që do më të kalua për Elenës atë, edhe jemi afër musafirëve edhe është... Unë po... Po, që po, se ma ndi mundën me thonë, na keni bo me hiles, që kemi të gjurë. Unë do i prezantoj disa musafirë, në bos, disa personazhe në bos të tiporeve tyre. Ma ndej në bos të tyre tiporeve me po se apo e gjeni se kush janë. Po, po. Unë në fakt ju jap kështu direksione. Okay. Personazhi i parë është një politikan. A po dëni me provu kështu fillimisht me një ide fillestore? Është Kosovar, politikan Kosovar. Nuk vjen nga Prizreni. Apo me vazhdu me... Me ditë kush është? Po, ju dëni me gjithë. Personi cili është i parafërt me... Tashmë është kandidat për kryetor një komune. Nuk është i prezident. Vini nga e njëjta parti. Po uroni, mos është. Uroni, se me dhonë edhe atë po. Tipari e fundit që ka fillu me bujt në për logje ndryshme Prishtinës me gjose gjej. E basi veç e përmendë uroni, unë e publikisht për du me dhonë një kompliment për fushatën që është u bo uroni. Është krenari e partijisë edhe një fushatë e tilë e ka sjellë një risi në politikën kosovare dhe menoj që do të kalanë shumë mirë. Tash po vazhdo me personajin e dytë, është një politikan nga Mitrovica. Petri Honza. Jo në këtë rast, të një ide tjetër. Nësë është kryetari aktual. Po, e ke shumë atë lejtë, shajtë, kështu që është shumë atë lejtë, ta manë të kusohu. Kështu veshët po. Si njëjtë me egzonën. Po, për Mitrovicës, për pare që jetë ti qështë është veshë, është komentu gëgja shpesh, një pozit gëgja të lartë, ka pas edhe brenda PDK-s, kryetar, fakt. Në parlament dhe keme nëjnë mikrofonin atë, regjia ndalja fjallën, më ndi... Nuk po më beson. Ka qenë lukëtor. A, ka të rihë, ka të rëseri. E ta e lena, kjo logaritët, po të po më besu që shoqa se kujtoj me një atë. Po, Kosova ka prodhu gogja politikan, kështu edhe të ashtë. Personazhi tjetër është gjithashtu një yll nga Kosova. Nuk i ta kam fushës politikës, merët me këngë, me këndimin, kështu. Po. Është gru. Edhe një... Femër, është femër? Po, është femër. Nësë është Dua Lipa. Nga Dua Lipa, po. Dua Lipa. Nuk e di që ka kanë me Dua Lipa, në gjdo edicion Dua Lipa. Punoj ke në kompaninë e babaj Dua Lipës, apo? Që e njofja, po. Kjo ka qenë ideja. është një aktor nga Gjiloni. Aktor nga Gjiloni? Nga Gjiloni, po. Aktor? Po. Hajde tjetër, po të bëj me kofet. Me kofe. Po, rolet e tina kanë bëjnë me një kofe. Kafeneja jo. I pëlqenë po, i pëlqenë ko gja ushimi. Orhan Fatmiri, Fatmiri. Se unë e njofta me edhe në personaje që e ka pasë të kafeneja. Ke bukë. Po, vjen t'ja rëj me tregu që është prej Gjilonit, se zakonë është. Po, ja për mene. E, për mene t'ja? Nuk e kisha di që është prej Gjilonit. Shumë lokalist. Edhe personajin e fundit për këtë skit, ko të bëj me COVID-19. Ko të bëj me COVID-19. E, ka ledzu virusin me sya jo kërë? Jo, nuk e ka ledzu virusin me sy, po na ka premtu një dy javë. Nësë është Arbeni? Arben viti, ja. Qaqiri u të regu pak ma i shpet në të lojnë, ndërsa sfida tjetër është që unë dhe ju parashtrojt disa pyjtje, disa dhe i diskutum, po ju nuk keni drejt me u përgjiz me po ose jo. Më thonë është as po, as jo. Kështë më përgjiz duhet? Më përgjiz duhet, po me përgjiz e alternative. Po ose jo, nuk kemi. Kështë që filloni pojë, unë ali? Po përfilloj me Qaqiri. Në fakt, unë i këmë përgjiz, unë jam fokusohë me tashte të Qaqiri. Qysh ka lutë rrugës prej Prizrenit, po me ndoj dheri sa erë dhe të në obi qarëshi? Gjeje shumë. A patë që shkollon? Ka pas. Okej.
A besoni që Prizreni është njëri ndër qytetet më të mira në Kosovë? Jo që besoni, po a, tha jo që besoni. Unë kom edhe pyetje tjera, atash po gjithajnë po e vazhdojmë edhe me ty. Okay. Te kjo sfid, rohë shpejt. Nga prej sfidës, su ku më paskat, ka qenë duhe basketit për shalar shpjë.